jam 100% i vërtet. Moje Belinda, atë që ke bërë aty Grida, boj, në rase i vërtet. Grida, jam Belindi. Jam 100% i vërtet. E ti që në certifikatën po, familjare që është Belind Këlliqi. Po, tani, në memorjet dhe në certifikatën e bindur, identitetit tënd politik, njerëzit duan të shikojnë që Belind Këlliqi është ky dhe jo strategjistët. Është ai, po, dhe s'kam asnjë lidhje unë me korrupcionin dhe do ta luftoj korrupcionin me gjithë fuqinë time. A ke lidhje me atë që paraqet? E kam dhënë mesazhin, po, ai jam unë. Ajo është fytyra ime, ato janë duart e mia dhe ato janë dishat e mi. Bëj real, bëj real, bëj real, ashtu siç ke dalë në të gjitha. Nuk e vjen turp Glida, nuk e bën dot. Po, nuk e vjen. Derisa ta mirojë turp, për çfarë vjen turp? Që ngresh gishtin e respektoj kodin etik. Jam në këtë studio. Je në rrugë. E kam retushuar foton, sorry, edhe një herë. E kam retushuar foton sa duhet. Kuptohet që ngjitur gishtat e mesit. Po mbase do duhet dash një pjesë njerëzve më thon pse e ke retushuar. Pjesë njerëzve na kanë thënë që janë retushuar shumë të shpjegojnë fëmijëve të tyre atë lloj gesti. Shumë. Sepse dhe janë ndirë dhe kesh, problem, do e shikosh, po, do pasyrohet në ditën e vijime dhe në votat që do marrësh, po, dhe janë ndirë të ofenduar dhe të fyer po, kur kam parë po, ty që të mendonin një djalë po, të sjellshëm, një djalë... Se kjo është mungesë e... Po sigurisht, mungesë etike... Mungesë etike. Po pa tjetër pse... Po ju po ma kërkoni të bëjnë studio. Gishti mesit është po, simboli organit gjenital. Okay. Është sikur të kesh prerë organin gjinital. Ja kanë nxjerr fëmijët. Po lëre kryeministin. Për Krishtlindje. Po ti do të imitosh kryeministin? Jo, nuk po imitoj, po po them, ai kanë nxjerr publikisht para fëmijëve Krishtlindje. Nëse do. Dhe kryetari i bashkisë shqetësuar e shifte me kërshëri. Atëre nxjerr edhe ti, çfarë do të them? Jo, unë nuk po bëj atë pikërisht, po them, mesazhin e kam dhënë dhe kam dhënë të retushuar. Simbol i organit gjinital. Curi, e kam dhënë dhe kam dhënë të retushuar atë mesazh. Dhe është shpjeguar dhe shumë nga shumë njerëz janë vënë në përshtatësi. E kam dhënë, dakor, shumë njerëz tjerë kanë ngritur dhe kanë thënë bravo çao. Po, ma pse Belo ka ngritur gishtat e mesit? Dhe ata kanë ngritur korrupcionin, si ja kanë ngritur qytetarëve. Ja kanë ngritur, po e kanë ngritur para qytetarëve, pra se mund të ngresh shumë gjëra korrupcione. Po, kanë ngritur fenomenin e korrupcionit në qytet dhe janë bindur 100% që gjëja e durë me gishtat e mesit. Dhe janë bindur që është gjëja e durë për të bërë. Para se shkojmë në sipër vizitarëve të lidhur, ky është një, ka të gjitha ato politika e gjestave. Le të bëjmë dakord që ky është një hard talk pa diskutim. Dhe kjo është, kjo e bën bukur këtë diskutim. Patjetër, është ora që mund të bëjmë ato. Sfida jote ose jo.